Welcome, guys, to another video. Prap s'ka më në morë. Mr. Shefja. Erdhëm në shtëpi. Qa bonë, bre? Më moti. Sot kam e bo debut. Oke, përshëndetje keve për këta që në tri në kanal. Unë jam Lutë Shashiri edhe mirë se ardhëm në vlog 3. Di nashta plot dhe juve as që kum dal në YouTube, kom menu që keni menu që s'bëj ma video, dhe që ashtu diçka më ka prish këtë algoritmi i YouTube-ës. Se unë e di që shumica për juve që më keni bo subscribe ose më keni bo follow në YouTube edhe vitet e kaluara edhe më keni këshyr edhe sot më nuk më këshyr në video, është që ju kam pëlqyer ai stili vlogave që ju kam bo më herët, që kanë ma autentike, ma down to earth. Domethënë veç se kamera ku veç një ekstenzion, domethënë, i jemi. E jo nuk u kon, domethënë, the main attraction se çka jam të bo diçka. Po jam të bo diçka edhe kamera jam të e marrë me veti. Kur e kom nis me bo video, domethënë, kanali Loti Vlogs, që ku më herët tash si Loti Shaqiri, çka kom dash kum postu, çka kom mujt, veç kum eksperimentu, edhe kum kqyr cila po ngjitet veç, domethënë, kum marrë këtë ideja që shtë në dorë, edhe veç i kum gjujt në muri, edhe me kqyr cila po kapet. Do janë kap, do s'janë kap, a din qysh, edhe ditën që po du me bo, nuk po du me bo vetë tankon transition, cut, pam, pam, sound effects, a din si lloj Mr Beasti për mu ta kap ty vëmendjen, se që tash ka dal AI, kanë dal tuli sene tjera që e kanë bo bërllog këtë rrjetet sociale, kështu që nashta mas miti është më kon vetvetja. Ta shohim. Gjithsesi shihni në këtë vlog, edhe ke lëni bukën. Prova, prova, prova. Welcome, guys, to another video. E me herë, trauma ka ko. Trauma. Nostalgjia. Ti s'pe lën kesh, a video në vetëm në YouTube e kemi veç. Ty. Giving a final plan. A po. Po s'mi ke këshyrë ty. Ka uli gjyra. Sa ta fali kesh, tha, goto. Po tash se ma hojmë, a ne goto të... Pret ma shpejt. Pret ma shpejt. Oh, fuck. Po atë vesh jena për me lujt padel, prap s'ka më në morë. Au. Lot, apo ta dën? Sop, jena me dren kontabilistin. Ish kontabilisti. Freelancer tash. Tash kum po runner. A po, që ta jena ardhë në Padel Fest, e, me po që po bo. Se di që po bëj Korove për gjiran, që ato e kena të sigurt. Super ne dej tash, mas i erdhone, e puna ne, e puna, Ja nisi mund të puna ne në fakt. Unë e kom marrë për qef, ki kom marrë për punë, me shëre. E njoni ketë me Decathlon, a, pas ka ardhë pregaditur, me shëre. Unë në këmish jam, Shumë i pregaditur. shëre sportisti. I ka ardhë me lujt padel, unë kom marrë një pi birra. Smija të thanë. Jo be, asë s'pi, veç rana. Jo në kur. Në upi dilli. Shkoj Allah. E, kush na erdhi? Mr. Shefja. Ke bës? Pas në një farë komi. Tash ka dol vera. Ja, po tash tash. E, ca cute. Ardh këtë dill. Tash edhe pak kena me qilë kitarosën. Një muj ka më bo vera këta. Pak sepse alo ftohtë është. Edhe përshkoj me luj pikado. A i krytë puna? Po. Shkojmë be. O plot, o shtrime biceps po bëjshë me këtë kamerë. Amo që kë pjesë u xhiru në prill, që ta sukon ambienti shumë vibe. Amo këshyre që tasht. Me po marrë më ngër ditën bëk, me qyre farë ambienti kena të shoqën. Plus, as nuk u qelë sezona alo. Pra nuk u qelët, nese, vazhdojmë me pikado të në kthehemi. Qa bonë, bre? Nuk e di. E veç e rroka pa irit mes. Bash në rroka. E i bashkë edhe as kesh të xhiru. Po bre, të të basu zë Si për i note, ja. I po më i kësaj here. Jo, shnosh. A, të dhe shumë e loti, apo të me gjujtë. Ej, 20, okej. A ne, bele pak. Pas në 20. A një. Se ne do të muzikën, kje muzikë, muzikë e fitores. Oh, no, hopën pikt. Shit, hopën pikt. Pota 100 e... Ti po te 192, unë pas na pas 93. Plus një 50 që e kom përzi vetë. Yes. Edhe para më kiti po ta qelën e gati, edhe prapë upa, që kjo është kushte me lujt. A fort ke, e fort ke. Shumë e fort. Lisa është të lujt për fitore. Që që shina me pikë. Ma hupi. Ja, ja. Hajde edhe një. Fundit. No, qa bone brud. Prap, fitusi. So, që kemi? Sa dila. Koha mirë? Për me punu. Po. Sa mirë. Sa mirë ka punu, kena punu. Pa, bo është që një una, a? Është e mjelli. Hm? Jam të mjelli, ku mjell kjepta ato, a nes dalin. 36 weeks later. Okej, ngëni tash. Mami jem ka më kallzu se çka ka mjell në bashqe, edhe bëni mirë me ngu. Apo nini. Hapni syt, hapni vesht. Hajde mam. A je, a je gati? Po, Qa ki mjell, qa, qa na ki mjell në bashqe? po mjell, patëgjona, mi pas sezonin e verës, Që këto, a? qëta janë patëgjona, po. Kjept, kjept i kum hik dje, kjept e reja i kum hik, po mjell po rre tash. Se tash edhe pak vjen koha. Do më thonë i ke, i ke ndo me sektor. Po, me sektor normal. Edhe specat i kum do, do, s'janë shumë, po sa për një vërgot. Sa specat pa djeg, trangujt janë Speca, qëto. Këto janë Trongujt. trangujt, edhe qëre i kum nu do tela që mu lidh. E qëto kum mjell kep tash sërish prap. Këto janë borania, qëto, po rritën shpejt. E që kjo pse shka është, kjo selen është që kjo. Okej. Selen. Në fakt edhe spanaqin e kum hek, se do është mi mjell sëmborka janë speca. Qaja është kongullesh, sallata tash që aty hongër edhe hithi. Hithin e përdori edhe për çaj, se kur ta marrësh hithin, dhe t'ja bëjsh ashtu i hek ajo djegja, nuk djeg më. Okej. Edhe Mundesh mu prek Po. lirisht me ta. Shumë e shnetshme. Që E vesh qëtu, trangujt, qëtu s'ko kurgjo, a? tra, jo po po, kep, Ah, kep okej. treja Ah, prap, okay. Ana s'ka me dalë. Edhe që ato u po, hanë e zalin, që ato për rrepat e kuq. Që apshe hithi nuk djeg tashmë. Kur t'ja bëjsh ashtu, mundesh me përdor me ngatim, në çaj kudo. Tash ma vonë e bojna kur të bëhen, se tash s'do këtë kur gjë. Tash s'po... Kur bëhet, E kur dolin këto? besoj që veç ka nis specat. Po dhe, Qyre çdo me po thon. Që, spanacin që dhe spanac qëto e kam do, po dje e kum hik, tash e kum mjell tri krejt, sërish. A e ngut? A e ngut mirë? Që? Një ditë ju kallzoj që është bot buka krejt, si doni. Momit pja qeli një kanal YouTube, e? Ja, ja, ja. Unë jam Ndreshi. Momit pja qeli një kanal YouTube, e do më thonë e bën procesin prej ku e ka mjell deri në tryezë të bukës. E, qëto më ka dosh me izolu për shkak tizit, krejt, se po hen bashkë. A easy, edhe pse u plak pra po na po na bën probleme. Sherr, sherr. Sherr. Qëra? Si që të flejt. Snika sen. Izi, Se pse po bën sherrë ti? Jo, unë më thonë, o Lot, okej, ti që të kontribu. Loti po kontribon me dokumentim. Ti nis edhe një farë zore, kom bli boll. Boll që do e kom bu nashta. Sa boll, kur sa boll. Do në dosht me izolu. Mac, mac. Maci. Ku mëre maci? Hë? Ma qëk. Shëndete vlogun. Kjo është moca jonë e ri, që është shumë e dashme. Shumë e dashëm. Është ma qëk. Edhe shumë i dashëm. Pak si shumë, a? Po, me se keni po, po, tina për vloga. Një më shpesh. Që kemi po? Po, atë kontribuj edhe unë sen? Ke kontribu që i ke ble këto. No, me ne kum bo. Që një punë të adash me bo, se punë. Që që tash ta vesh kështë të xhiru diçka? S'ka Po që pret tash, se kështë të bo një pyetje si intervistë. s'ka që tash, më hajtë, bën, Kështë të bo një pyetje ka dalë. është matematikës më sëmë. Na i këshilla, më nëshmi dhe na i gjeneratës. Kona, gjeneratës të reja, Po. këshill, S'po them, s'po them kështu, po për për punë. mi përvjel dur, mos me zgjedh çfarë pune me punu, Veç me punu, a? veç me punu. Ty be se ki edhe keq. Për një sen rëndësishëm ty bëm të harru. Që gjatë kësaj kohe normal që kum pushue, kum ne me shtëpi, se me shoqni, po më rëndësishme është që edhe jam përgatit për provime. Në gjatë kësaj periudhe i kum pas dy afate, edhe normal që u dashëm mësu. Edhe shyqyr kanë shku mirë. Nashta jo mas mirë në botë, amo prapë se prapë s'është manku. Jena kthy, kerrin tem që keni po mote, edhe s'ko sot që kum bo naj farë ndryshimi, naj farë dallimi, ama sot jena me lo kështu, kena me gjytë në kry, se bashkë me momin, po unë mu, kena me lo mrena, edhe thash hajde që marrë me ju. Sa fëmijë jam të e fshi që të para me na. Tash, këna me e kuje. Kene, tash të shumë rezultatin, në këtë të Shullon e deta është ku më dhëzi që ashtu. That's, that's crazy, eh? Po ne që më ka marrë edhe më kallzu dhe juve. Amo, qëre, për gjithë kërë kum lo kerrin, kum lo edhe mbrana, ama jo ulëses që kum lo qështu, qështu. Kjo është si me që kerrin të telin, kena pështu një 200 euro, kena bo vetë. Ej, o macoka, ku ki bje batë mëre? Bukuroshe? Që, që, që një? Asnat. Ose mu dhe mu, në në shumë regonësh, i këshyrë. A po ngojnë? Gjashtë sova i ke bo, ej, ej, bish, apo, apo den? Apo ngojnë ajo? Edhe ti, që, që, po kështu një natë. Ej, këshyre mërë, o noj, o nanushi. Që ti bje më të Hajt, hajt. Sot kam e bo debut director DOP në filmin e shkurt Korobit, na dalë në park. Videon që të bo Korobi është për një, për një sponsor që unë zguzem e përmen, se e kam kompetitor. Ja, s'po me ta. S'bën, me bërë reklama me kakull, me fond të më. A, ty në skove ka përshën ndalu. Po dhe, jo, jo fonta. A që në skove si kam, nuk i kam YouTube. Edhe s'morë vesh si po ta. E vërtet. Shira, shira se topin, thu që kam e bo super mega film. Kur nuk ka shumë setup. Kurso, Gjithë mungon diçka, gjithë më më shtu diçka. po fol njëri që edhe unë e kam setupin e njëjtë për çto video në YouTube. Edhe po nuk Pak, pak. nuk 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 Mirë. del kur nuk e bën. Ço puna, na vetë jena marakli. Se Që- çto Kjo çto është, punë kjo është e namnë, nuk është nuk Po është dhe e mirë. çto çto punë mundet mi kry veç veç me telefon ose me iPad që e ka këtu ndorë. Ai po tani se s'ka interesant. Se pe e procesi, procesi është interesant. Xhirimet të kryetën, tash veç komet mja çu faturën, edhe Po i shtrajtë. Qash. Jo, be, jo, be, lirja, more. Hokin tem veç. Po do, po i shtrajtë. Ta që po thojmë për i dorë, i dorja është Ej, shime, se jeca. baj. Hajde.